me të cilat tregojë rrezikun e madh. Ku ndodhet sot Shqipëria? Të gjithë delegatët me një za venduan që Shqipëria më sot të bëhet në vete, e lirë dhe e mosvarme. Skënderbeu ngriti në kruaj flamurin e Shqipërisë. Këtë flamur! Shqiptar është nëntori i dytë i Shqipërisë. Qofti bekuar për jetë.